Sipas ekspertëve, përplasja partiake mbi votimin përmes postës mund të çojë në një skenar sipas së cilit presidenti Trump mund të shpall fitoren pasi të siguroi një avantazh të hershëm natën e zgjedhjeve, por përfundimisht të humbas ndaj rivalit demokrat Joe Biden pasi fletët e votimit me postë numërohen në ditët në vijim. Duke I quajtur votimin përmes postës mashtrim dhe farsë, zoti Trump parashikon se mund të ketë sfida ligjore ndaj numërimit të votave. Dhe se çështja mund të përfundojë në gjykatën e lartë. Kjo është njëra nga arsyet që ai ka përmendur si nevojë për zëvendësimin e anëtarës së kësaj gjykate, Ruth Bader Ginsburg, para zgjedhjeve. I think it's very important. I think this Unë mendoj se çështja do të përfundojë në gjykatën e lartë dhe se është shumë e rëndësishme që të kemi nën gjyqtar. Analistët vënë dukje se ndërsa nuk ka prova manipulimesh të përhapura tek votimi me postë, kjo mënyrë votimi rezulton në më shumë flet votime të pavlefshme, kryesisht sepse votuesit mund të bëjnë gabime në plotësimin e tyre. Gjithashtu siç ndodhi gjatë zgjedhjeve paraprake të këtij viti, disa shteteve ju desh kohë të numëronin fluksin e votave me postë. More you encourage people to vote by. Sa më shumë të nxitësh njerëzit të votojnë me postë, aq më I madh numri I atyre votave të cilëve nuk numërohet dhe zhvlerësohet. Mbetet për të parë nëse gjykata e lartë do të luajë ndonjë rol. Shpresoj të mos gjendemi në një situatë që t'i kërkojmë gjykatës që të përcaktojë rezultatin e zgjedhjeve. Unë mendoj se kjo do të ishte shumë problematike për demokracinë. Në zgjedhjet presidenciale të vitit 2000, gjykata e lartë vendosi mbi një mosmarrveshje për rinumërimin e votave në Florida, që në thelbi siguroi republikanit George W. Bush fitoren nda ish nën presidentit demokrat Al Gore me një epërsi prej vetëm një vote elektorale. Zoti Gore e pranoi rezultatin duke thënë se ishte për të mirën e vendit, pavarësisht se fitoi votën popullore. Presidenti Trump, kur u pyet të mërkurën nëse angazhohej për një transferim paqësor të pushtetit nëse humb zgjedhjet, tha vetëm, do të shohim se çfarë do të ndodh. Me tensione politike kaq të larta, të dyja palët kanë frikë se një rezultat I kontestuar ashpër mund të shkaktojë përplasje politike mes ekstremistëve të djathtë dhe radikalëve të majtë.